Shoferi i autobusit Duka Gjinlita, që dyshohet si shkaktari i djeshëm i aksidentit tragjik në Kroaci, është dërguar në prokurori, i prangosur dhe i shoqëruar nga policia. Mediat kroate raportojnë se ai është marrë në pyetje në zyrën e prokurorit të shtetit, derisa pas intervistimit zyra e avokatit të shtetit do të marrë një vendim për rrjedhën më tejshme të procedurave. Ati i është caktuar një avokat si pas detyre zyrtare dhe ai është mbrojtur në heshtje, u ka thënë gazetarëve zëvendës prokurori i shtetit për qarku në Slavonski Brod, Franjo Kopunić.